Dy pacientë moshës 63 dhe 77 vjeçare të infektuar me koronavirus janë në gjendje kritike në mjekim intensiv të klinikës infektive, që të dy pacientët janë edhe në hemodializ. Aktualisht kemi 33 pacientë shtrirë në klinikë me COVID-19 pozitiv. Gjendja shëndetësore 26 prej tyre është shumë e mirë, ndërkohë që 2 pacientë kemi në gjendje të rënduar në repartin intensiv dhe janë në gjendje shumë të rëndë, ne vlerësojmë si gjendje kritike. Krahas tyre kemi edhe 5 pacientë tjerë, të cilët krahas terapisë së rregullt marrin edhe oksigjenoterapi. Krahas atyre dyve që janë në dializ, i kemi edhe 3 tjerë me COVID, pra gjithsej i kemi 5 pacientë që janë me COVID dhe që janë në dializ të rregullt. Ka disa ditë që numri i të shëruarve është më i madh se sa numri i të infektuarve me COVID-19. Mbrëmë u shënuan vetëm 4 raste me koronavirus, numri më i vogël që nga shfaqja e pandemisë në vendin tonë. Mikrobiologu Lul Raka thotë se ky numër është rezultati masave të ndërmarra, kritikon fluksin e madh të qytetarëve pas lecimit të masave. Po këtyre ditëve kemi dëgju lajmet të mira lidhur me epidemiologjinë e sëmundjes, edhe për disa ditë rrallëzi kemi pas më tepër persona të shëruar se sa raste të reja të identifikuara, që të regon që në këtë fazë, në këtë val, është e menaxhueshme edhe të regon se masat e izolimit edhe restriksionet e cilat janë marrë kanë dhënë sukses, kanë dhënë rezultatet e tyre. Mirë po, kjo asnjëherë nuk duhet na lehtësoj ashtu si na lehtësoj dje, sepse edhe lehtësimi i masave është planifikuar që të jetë gradual, edhe jo i përnjëhershëm, edhe jo të ketë kurzën në përkrejt Kosovën. Kjo është e rrezikshme. Rikthimi ka qenë i planifikuar që të bëhet në mënyrë gradual. Do të thonë prej 1 orë gjysmë në 3 orë. Po në nuk besoj që në Kosovë gjithë ata njerëz kanë pas leje të qarkullimit në atë kohë. Edhe kjo është kërcënim për shëndetin publik, për shfaqjen e rasteve të reja dhe për rritjen e numrit të rasteve. Në klinikën infektive, sot u liruan edhe 2 pacient tashmë të shëruar. Po, kemi liruar, 2 persona kanë qenë plan të lirohen në fakt, ndërkohë që kemi një numër më të madh të pacientëve që dje kanë rezultuar për herë të parë negativ dhe presim sonte testet e dyta. Nëse edhe sonte dalin negativ, atëherë gjatë ditës së nesërme do të lirojmë besoj një numër më të madh pacientëve për të shohim, presim edhe rezultatet e dyta sonte. Se do të ketë rritje të numrit të të shëruarve, e thot edhe mikrobiologu Lul Raka, bën thirrje për kujdes të shtuar. Planifikoj ulje, dhe më thonë, këtyre ditve, po mendoj rritje të numrit të shëruarve, kurse për numrin e rasteve të reja, për shkak të mos zbatimit, këshillave është herët flite, duhet me prit inkubacionin në 7 ditë, 10 ditë, mas një ove shuhim sa e kemi respektu këshillat, edhe sa e kemi dëmtu këthimin gradual në Kosovë, sepse kjo këthim, kam thonë shpesh, nuk mund tjetë këthim normale, nuk mund tjetë këthim në 12 mars, një ditë para rastit parë, asese. Edhe gjithë shka varet prej neve, prej qytetarëve varet. Sa ma te për që t'ju përmbohen këshillave, në ratë parë distancës sociale, dhe më thonë distancës 2 metrë prej personave tjerë, ne, e dyta natërur, të ku nuk mund të mbahen këto kriterit të distancës, atëherë duhet të mbajnë ose kush ka maskë të përdur maskë, ose mbules të fëtyrës në mënyrë që të evituat aj shkelje e distancës. Deri më tani, si pas të dhënave të mbrëmshme të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, janë 855 raste me COVID-19 dhe 403 të shëruar.